Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Mirëmbrëma, unë jam Ana Shkreli dhe jemi në podcastin e 5 të çdo gjë është ashtu si duket. Sot është e njëjtë, ora është 6, ju më sigurisht në makinë, kurse unë jam në Tryezë me dy të ftuar shumë special, këtë e them për çdo të ftuar, por sot është më interesante sepse janë të dy gazetarë. Edhe është një lloj sfide të kjo nuk është intervistë, fakt është më shumë një lloj bisede, një lloj bisede shumë intime, por gjithsesi është sfidë të kesh dy gazetarë në studio. Mirë se vjen Ambrozia Meta. Mirë se të gjej, faleminderit për pjesë. Ronaldo Sariani, me të cilin jemi edhe miq të vjetër. Tashi, ju siç e dini, ky është një podcast që kryesisht është një podcast kulturor, por shumë e vështirë që të bësh ndarjen nga çfarë është kulturore dhe çfarë është sociale. Domethënë ato ecin kaq pranë njëra tjetrës, saqë nganjëherë zgjidhim të bëjmë edhe tema që janë më sociale dhe në një farë mënyrë lidhen më shumë edhe me aktualitetin që kalon përditë. Un ju kam juve të dyve në studio, ty Ambrozia nuk do ta kisha marrë me mend që do të kisha në studio kaq shpejt. Pse ke shpejt, se me ka? Sepse kemi shumë pak që njihemi. Edhe shumë bukur që të kam me një herë. Dëgjoj. Edhe unë, po ta kishim diskutuar kohë më parë, nuk do ta mendoj se vjen në studion tënd. Sa i ndyrgjesh. E hapi direkt. Ej, domethënë duket je i papar për to përpas. Ronaldo tha që kemi shumë pak kohë që duhemi, sepse ne kemi patur një lloj një kështu një meu, të pesin gërt të largët. Po që tani e kemi shkrirë. E kemi shkrirë. Edhe unë doja të të pyesja, sa e bukur është t'i japësh njerëzve mundësi të dyta? Më duket sikur po më pyet për ndonjë marrëdhënie ose për lidhje. Jo, jo, kam në përgjithësi. Po dëgjoj, a mund të përgjigjesh më këtu? Po mos më azëm or gjithkohës. Je okay. Gjithkohës duke kërkuar protagonizëm, ke gjithmonë. Është tipike. Në fakt kam përshtypjen që është në një farë mënyrë mundësi e parë, sepse ka qenë një ajo gjyeshen e kemi pasur, do më thënë, kjo kontakti ka qenë ndërtuar mbi një paraqykim. Nuk është se ne jemi njohur ndo njëherë, nuk e kemi pëlqyer njëra tjetrën. Po, është e vërtetë. Ka qenë një paraqykim që besoj ndodhë rëndon në shëshyrinë tonë, ndodhë gjitha ndej. Edhe, kështu që Rof Trenaldo, se në bërim u ka jetë, më kishte bërë gjithë kohës propagandë për ty, sa e mirë është Tana, si është Tana. Kështu që besoj që është edhe merita atje, deri diku. Me gjitha të është edhe merita faktit që njerëzit që janë njerëz të fort në përgjithsi, arin të ndrojnë mendje dhe të lënë para gjykimet. Më njan. Kjo është edhe një lloj mesazhi që unë kisha qejf ta jepja sot, më thën drejtën, sepse më duket sikur në shoqërinë shqiptare stoicizmi, pra kjo ideja që ai është alamet burri se nuk ndro kur menim, kupton? Kjo më duket sikur në fakt nuk është vlerë. E jo, në fakt nuk është vlerë. Nuk është vlerë. S'është vlerë. Edhe është, nuk e di, panevojshme. Këto janë edhe janë një farë mënyrë edhe ndjesi personale që i ka çdo njeri, por janë totalisht panevojshme. Nuk e di. Ti në edhe kur është fundi që ke rrëzuar një paragjykim? Se një gjerë pak shumë se ishim përgatitur me idem për të folur direkt për libra, kur erdhëm këtu tek ty. Patjetër ajo do pasoj, patjetër është. Po bëjmë të 4 minutën e parë të fizikulturës. Në këtë shoqërinë tonë ku njerëzit ndërrojnë mendje shpesh për shumë gjëra, ose ndrojnë qëndrime shpesh për shumë gjëra, ndonjëherë është edhe burni që të mos ndrosh qëndrim për ca gjëra. Domethënë, përballë atyre që ndrojnë mendje çdo ditë për një çështje dhe këtyre që shpesh nuk e ndrojnë mendimin, po nuk po flasim për çështje politike, po flasim për ndërveprim njerëzor, po flasim për miqësi, po flasim për kontakte, po flasim nuk është po, se ti kam përshtypjen e lirë. Ajo që desha të thosha që në fillim unë, që ju nuk më lat. Ti bën sigurisht transmetim direkt nga Selia tani. Po dëgjoj. Gazetarët kur kanë mikrofon para fillojnë impostojnë, kështu impostohet edhe zëri natyrshëm pa dëshirën e tyre. Ajo që desha të thosha në fillim është fiksa është e Ambrozia, që nuk është se kishte një mundësi të parë që pastaj pati një mundësi të dytë për atë çështjen që po diskutonim. Po që gjithsesi unë mendoj që jo gjithmonë të mos ndryshosh mendim është vlerë dhe jo gjithmonë të ndryshosh mendim për çështje është vlerë. Varet rast pas rasti, duhet gjykuar rast pas rasti mendoj. Duhet gjykuar rast pas rasti, megjithatë njëri duhet të qëndrojë i hapur. Siç edhe Ambrozia ju lajmëroi të gjithëve, ne ishim përgatitur për një bisedë pak ndryshe që është një bisedë
që ka një veprirje më të fort kulturore. Ajo që mua më ka bërë përshtypje nga këto dy personazhe që un kam në studio është që të dy janë gazetar politik. Megjithatë, për mënyrën se si shohun, shumë mirë mund të kishin qenë të dy gazetar kulturor, sepse janë njerëz të cilët jo vetëm ndjekin gjithë aktivitetin kulturor bashkëkohor çfarë ndodh më radh, por janë edhe njerëz që janë shumë të pasionuar pas letërsisë. Ambrozia, kur nis kjo dashuria jote me tekstin e shkruar? Ken njësur e vogël, sepse baba im është mësues zyrë letërsie dhe në shtëpi ka pasur gjithandej libra, kudo, domethënë në lavatriçe, në frigorifer, në divan, ishin të shpërndarë gjithandej. Edhe mbaj mend që ka qenë vetë, duhet të kem që nuk e di, 8 ose 9 vjeç, kam parë një tekst që ishte rrëfime për heronjtë e Trojës, edhe ka qenë kontakt i parë me botën e mitologjisë greke, nga më vjen dhe emri. Dhe duke u futur në një botë zotave, me Zeusin, me Perëndit, për mua si fëmijë ishte një gjë shumë e jashtëzakonshme. Dhe kjo ka qenë hyrja e parë. Pastaj tërheqjen e dytë nga letërsia e kam pasur me një përmbledhje të soneteve të Shakespeare-it, por ka qenë për fëmijë. Kjo në fakt ka qenë ndërhyrje babit për të më robëruar në letërsi një herë mirë, sepse un po i kërkoja një libër për të kaluar verën. Ka qenë një verë pas klasës së 4-t dhe më jep këtë librin që ishin përmbledhje për fëmijë sonetet nga Mary dhe Charles Lamb. Dhe aty unë hyja në botën e Shakespeare-it dhe këtu e kam pasur pak a shumë si kadareja, atë mahnitjen me letërsinë e tij. Dhe pas atij momenti, pasaj ka qenë gjë që vjen natyrshëm, ti mësohesh me të lexuarit, fillon ta perceptosh si një gjë që për mua letërsia dhe sot dhe në atë mosh dhe në adoleshencë në gjitha fazat që kaloj është kryen atë funksion që për t'u kthyer prapë kadare, sepse ai ka qenë shumë i rëndësishëm takun, kryen funksionin e vet ta bëj jetën më të jetueshme, ta bëj më të durueshme. Kur ti lexon një vepër letrare të mirë ose që të ngelet, edhe lexon një paragraf apo diçka të cilin e ke përjetuar, edhe ndjen sikur ta kanë marrë atë përjetim dhe kanë shkruar aty, për mua kjo ka qenë, domethënë, diçka që tani është kthyer në nevojë për të duruar të gjithë ato që ne kalojmë. Nuk është më, domethënë, nuk është letërsia për mua, s'ka qenë ndonjëherë një pasion apo një mjet për të kaluar kohën. Ka qenë si nevojë për të përballuar të gjitha fazat ose. Është shumë interesante që hyrja e Ambrozias në letërsi, po themi në një farë mënyrë, ka shënjuar Shakespeare, njësoj si Kadarena ka shënjuar Macbethi, ku ai tregon që i ka rishkruar të gjithën me dorë. Unë dua të di për Renaldo, po do kalojmë një publicitet, pas sa do rikthehemi, kështu që qëndroni me ne. Renaldo Saleani, po flisnim shpara, bëm një përkurs të vogël në mënyrën se si Ambrozia Meta është qasur fillimisht me letërsinë dhe na tha që porta e saj kryesore drejt letërsisë ka qenë mitologjia greke dhe më pas Shakespeare-i, me cilin ne bëm edhe një krahasim vogël me Kadaren. Cila ka qenë vepra që në një farë mënyrë ty të ka bërë ta duash letërsinë ose në një farë mënyrë ti kthehesh asaj? Unë mbaj mend librin e parë që kam lexuar, duhet të ketë qenë sa kisha filluar të lexoja dhe të lexoja kështu libra pa figura, dhe libri i parë pa figura që kam lexuar ka qenë Aventurat e Rosës Monda. Aventurat e Rosës Monda. E mbaj mend edhe titullin dhe historinë e Rosës Monda. Pastaj që ishte një libër pak më tepër letërsi, ka qenë një gjë që lidhej me mitologjin, por prisa s'pëm vjen titulli, Sofokliu në proz. Sofokliu në proz. Kjo kishte ca figura dhe unë ndoshta edhe si kuptoja mirë ato, po ky ishte libri që unë e lexoja her pas here kur isha shumë i vogël dhe se kuptoja edhe pastaj më vonë kur ne filluam të studionim në shkollë për mitologjinë greke, unë kuptova që ca gjëra i kisha lexuar atje dhe i dija ca gjëra nga kjo. Ndërsa letërsinë që jam futur kështu tamam në letërsi ka qenë dhe për mua kadareja. Po patjetër, ju të dyve. E kemi të përbashkët, por janës që edhe tek poezia të kam orientuar unë, se duhet i marrë tani merita. Po, duhet të marrë publikisht.
kur të vim te kjo faza që më ka orientuar ti, se deri këtu është përsëri Spartaku që më ka orientuar. Derte Monda. Derte pas Mondës, pastaj unë kisha një, unë nuk kisha babin mësues letërsie, por kisha një mësues letërsie shumë të mirë që e vazhdonte ende atë traditën që na jepte një listë librash që ne duhet t'i lexonim gjatë pushimeve. Të cilin e ke nxjerrë në Facebook, ë? Është një personal me cilin e fotografuar në Facebook apo jo? Po, po, e kam nxjerrë në Facebook. Është ai ishte njeriu që na jepte këto dhe pastaj na i pyeste në shtator. Dhe unë fillimi lexoja nga frika se do na i pyeste mësuesi, pastaj fillova që ta lexoja për qejf. Po siç Kadereja ka kopjuar Shakespeare me dorë, edhe unë kam kopjuar Omar Kajamin me dorë. Rubajera. Natën tek popia më tek poflia më tha shpirti i në gjumë dhe në varr nuk ka lumëri. Ngrehu saron në zbraskupa dhe pothshupa ke shekuj të flesh në qetësi. Ashtu, këtë tani gjeta... jeni parasysh për fundjavën të gjithë ju. E gjeta këtë librin te biblioteka e Pallatit të Kulturës. Edhe kisha shumë pak kohë që ta duhet ta lexoja dhe ta ktheja prap. Po ishte një botim i vjetër, edhe nga që kisha frikë se nuk do ta gjeja më, se ishte shumë rrëmuj atje, kopjova një 30-40 e kam atë fletore në shtëpi, që kam kopjuar ato që më pëlqyen më shumë. Shumë interesant. Si ishte tani kjo pjesa që të ka orientuar Ambrozia tek poezia? Na shpjegoj pak që t'i japim këto merita publikisht. Ambrozia e ka pak të vështirë të flasë, siç mund ta shikosh. Fillon edhe reflekton, por pa problem. Përpara se Ambrozia të më orientonte mua te poezitë e mira, unë kisha rënë në kontakt me një poet që ne tani të dy e kemi poet të preferuar, që Ambrozia kishte poet preferuar, por unë nuk e dija. Që është Hikmeti. Nazim Hikmet. Po. Kisha lexuar ca gjëra nga Nazim Hikmet. Samir ju ka studiuar dhe unë ju. Dhe pastaj rastësisht zbulova që edhe Ambrozia kishte qef Nazimin, dhe her pas here Ambrozia më çonte mua poezitë të Nazimit, që e edukoja me poezitë të Nazimit. Me poezitë të Nazimit dhe që të hiqte dorë nga disa poezi më bete që ai lexonte ndërkohë. Çfarë lexoje mor? Si ti lexonte disa poezi më bete, po i them unë se kishin rimën. Ishin me rim karakteristikë, unë nuk i kam qef poezinë. Me rime, kam pak problem, kështu që lexoje në atë periudhë. Lexoja poezi që në atë kohë, lexoja poezi që në atë kohë mendoja që ishin të mira dhe më pëlqenin. Po tani të pëlqejnë më? Po se di për çfarë poezi ka fjalën Ambrozia. Në punë në gjyq, Ronaldo në gjyqin poetik. Përderisa atë i kam lexuar, do thotë që më kam pëlqyer. Okej. E pranueshme. Dhe pastaj, se desha ta thosha këtë po më ndërpret, nuk më lat. Lidhjen më të veçantë me librin unë kam kur unë jam nga një qytet i vogël që nuk është se kishe shumë mundësi dhe biblioteka dhe gjëra që të mund të mos na qe hallin se as këtu s'është se kemi biblioteka, po hajde. Po, dhe u hap biblioteka e Pallatit të Kulturës, aty kishte libra pafund që ishin shumë rrëmuj. Dhe unë çdo ditë shkoja pas mësimit se bënim prova me grupet e teatrit dhe shkoja te biblioteka dhe merja libra, sistemoja, rregulloja dhe kisha kështu një marrëdhënie fizike me librin. Dhe kisha më shumë kështu që doja që ti shikoja shumë të rregullt ata, dhe kur shikoja ndonjë gjë interesante e merja dhe lexoja. Dhe një libër tjetër në këtë periudhë kur rregulloja bibliotekën ka qenë Apologjia e vërtetë e Sokratit. Atë që ka recituar Mirush Kabashe. Po, ai që thonë që nuk doli më nga ai rol mbasi hyri. E nuk e di. Po ai unë kam lexuar kur isha i vogël, më kanë ndikuar shumë, më kanë ndikuar shumë edhe mua ajo, kështu që e besoj që mund të jetë e vërtetë kjo. Shumë bukur. Por që Ambrozia më edukon her pas here dhe tani që flasim me poezi të mira. Më vjen shumë mirë që ta ngres tekën vazhdimisht. Është një lajm shumë i mirë. Gjëja më e bukur që mund të kesh njëtë është një mik i cili të sfidon të përmirësohesh akoma më shumë sa i takon estetikës letrare. Disa do thoshin kështu, disa do thoshin është mirë të kesh një mik që të dërgon video TikToku. Për kohën ku jetojmë, kështu që është mirë që patjetër, po njerëzit mund të kanë njerëz që vlerësojnë këtë pjesë. Po mirë, mirë, po kam idenë që ju të dy, domethënë njerëzit tentojnë të tërheqin ata që i kanë të ngjashëm, ëh, kështu që dhe ne e kemi vështir... gjetur njëri tjetrin kështu të ngjashëm. E keni gjetur pak të ngjashëm njëri tjetrin, më shumë kur po i thoja një miku ton të përbashkët të Kolçungës, dia që ta dish që kam edhe shumë podcast nesër, kam ambrozën me Renaldo, tha, "Ua, tha, ato tha janë dyshja perfekte." Shpresoj që këtë emision mos ta dëgjojë Siona. Tash unë nuk e di për kë keni fjalën, po është inside joke, me sa duket, kështu që po e kaloj si shaka të brendshme. Është një kolegë që mendon njësoj si Sokol. Ah, okay. Tani, për të rikthyer për të bërë pak më serioz. Ju, siç tham, jeni shumë të dhënë pas kulturës, por fakti është që të dy ju jeni gazetar politik. Pse? Për të treguar e sinqert, unë kam njësur fakultetin e gazetarisë
jo sepse e kuptoja tamam çfarë ishte gazetaria. Domethënë, është një problem shumë i madh që ne në gjimnaze nuk kemi kurrikula për të kuptuar se çfarë lënd komunikimi, pra nuk hym direkt. Edhe përshtypja që ka çdo njeri, kam përshtypjen se kjo vetëm për mua, po edhe për gjithë është që gazetari është ai person që moderon emisionin, që është speaker në lajme, ndërkohë që në fakt është shënurit gazetare, por reporteri është komplet tjetër gjë. Dhe kështu që kam hyrë në atë fakultet sepse kisha një dëshirë për ekranin, kisha dëshirë, pra nuk ishte në ato momente nuk e kuptoja ende ku po hyja. Dhe kam hyrë në atë kohë kam pasur zgjedhjen midis profilit gazetarisë politike, ekonomike dhe kulturore. Mm-hmm. Kam zgjedhur gazetarinë politike sepse më pëlqente si status. Domethënë, duket shumë po ta shikosh diçka shumë e percipt. Po ideja është, domethënë e vërtetë është që është thjesht kjo. Kur më pyesin njerëzit çfarë po studion, gazetari, profili politik. Kjo edhe kam përshtypjen edhe për një lloj paragjykimi ose se si trajtohet kultura në Shqipëri, që gjithmonë te ne mbizotron politika. Do doja në fakt të dilnim edhe këtu. Po, do dalim. Dhe kështu ka nisur që kam hyrë. Pastaj, nuk e di, kam përshtypjen, un jam pak fataliste si natyrë dhe mendoj që po, mendoj që gjërat janë të shkruajtura. Dhe kështu mbarova atë shkollë dhe puna e parë që gjeta ishte pikërisht për atë që unë kisha mbaruar, gazetari politike, atë lidh të shtypit shkruar dhe nisa punë në gazet. Mm-hmm. Dhe kështu hyra te politika dhe pastaj ti ngecesh aty, është si serial, është si pse jo kulturë, sepse unë mendoja çfarë mund të bëhem me gazetari kulture, duke qenë se në Shqipëri është një gazetari që është lajm i fundit i edicionit. Po pra. Është një sektor ose një fushë ku nuk investohet, që nuk merret seriozisht. Kjo për fat shumë të keq, se nuk është gjë e mirë. Por edhe ka edhe diçka tjetër që unë e kam vënë pak të vitet e fundit, kultura në Shqipëri po bëhet monopol i disa njerëzve në një farë mënyrë. Pra, aktivitete kulturore ose gjëra që zhvillohen në Tiranë po bëhen si atributi një grupi caktuar në momentin që ato organizohen nga institucione dhe të shikojnë gjithmonë të njëjtët njerëz në një pjesë të madhe. Nuk e di, kjo është një temë shumë e vërtetë, është një vërtet shumë e hidhur nga ana tjetër. Do të thënë diçka që mua më bezdis. Në Tiranë ka një monopolizim të plotë jo vetëm të institucioneve ndaj kulturës, që duan të jenë vetë pjesëmarrës, të hapin dyert dhe të presin shiritën e çdo lloj gjëje, po dhe vetë një pjesë e madhe organizatave që janë ato që kanë mundësojnë, po themi kulturën, janë të gjitha super të lidhura me entitete specifike politike. Dhe kjo është, unë mendoj, një nga gjërat që pse njerëzit dhe i ka larguar nga njëra kultura. Sepse thua, okay, më mirë po merr me gazetari politike sesa të merrem me një gazetari kulturore që është kaq e ndikuar dhe në një vend ku kultura është kaq e vakët dhe kaq e varfër. Pra ti thua më mirë gazetari politike sa gazetari kulturore që prapë është ndikuar politikisht. Që është ndikuar politikisht, po dhe nuk konsumohet. Pa. Pra e thash jo pa qëllim, kultura vendoset në fund të edicionit lajmeve. Në televizione, po më fal, në televizion, po në televizione informative ose nuk e di tamam si funksionojnë, po flas për informative se aty punoj. Ka raste ku kultura nuk transmetohet sepse ka kaluar minutazhi për shkak se ka pas lidhje live, ka pas zhvillime politike, ka pas gjëra, pra është shumë e nënvlerësuar në vendin tonë dhe shumë gjuna sepse kultura është thelbësore për një vend. Është kam përshtypjen është një nga shkaqet pse ne vuajm shumë gjëra të tjera pas sot si shoqëri. Ajo që më përshtypë është se ka mundësi që ka emisione gatimi dhe prapë emisionet kulturore lien më njanë më. Se emisionet e gatimit jas nuk kemë nevojë për emision gatimi. Atë u bë një pyetje on ju. Ju keni gatuar ndonjëherë ndonjë gjë duke parë emisionin e gatimit? Jo, asnjëherë. Asnjëherë, pra kush e do e hap recetën e kërkon në YouTube, domethënë ato ka një minutë kategoria që shikon emisionet e gatimit, nuk do shikon të kur një emision kulturë. Po ti gatuan ato vodkat e tua, s'ke ke një pije. Kjo është e vërtetë. Atë kam thosur. Ne po flisnim çfarë për të qenit gazetar politik kur ke mundësinë të zgjedhësh edhe drejtime të tjera gazetarie. Nga këndvështrimi yt për mua është shumë interesant sepse ti vetë je një njerëz i cili e ke nisur si gazetar kulture apo në mos e ke nisur e ke ushtruar për një periudhë. Kam qenë, nuk e kam nisur, e kam nisur si gazetar ekonomie, pastaj kalova u bëra gazetar kulture. Po s'ka bërë gjithë. Po. Po se kur je i ri në një redaksi lajmesh,
do t'i provosh të gjitha se të çojnë kudo. Dhe un nga që e kisha ndarë mendjen që do filloja punë televizion, kudo që më çonin thosha po, okay, dakor. Ç'a mbeti në një pozicion bosh në redaksi? Po, e plotsoj un. Edhe kshu ishte kjo puna e gazetarisimet ekonomisë, përveç se kisha emision, kisha studiuar edhe për gazetari ekonomie në shkollë. Ambrozia, siç thaj që kishte studiuar për gazetari politike, un kisha bër profilin gazetari ekonomie. Okej. Dhe e gjeta veten duke punuar në kulturë. Dhe e gjeta veten duke punuar në kulturë. Dhe punova për ndoshta një vit e pak në kulturë dhe pastaj kalova natyrshëm në politikë kur kultura u bë më shumë politikë se kulturë në çështjen e teatrit atëherë. Pse ai ka qenë momenti jot i thyrjes, a? Po. E sa thyrje ka shkaktuar thyrja e teatrit? Kishim një minutë eshtje në tavolinë. Kështu që në një farë mënyrë jote ka qenë një zgjedhje e përgjegjshme, domethënë e vetëdijshme, nuk është se ka qenë thjesht një ndrim pozicioni, ti ke vendosur të kalosh ke politika pas në zhgënjimi nga kultura? Pas shumë zhgënjimesh si gazetar kulture. E para gazetarit kulturës i jepet fjala e fundit për të folur në mbledhje kur raporton. Raportojnë politika, ekonomia, socialia, bota dhe pastaj po nga kultura kemi ndonjë gjë? Kemi këtë, e po mirë, ndajnë kamerat, nuk ka kamera që gazetari kulturës dalin terren. Ose edhe kur ja arrin që të gjejë një kamerë me shumë mundime që të bëjë një intervistë, shtyhet edicioni se ka dalë një politikan live ose ka shumë kronika politike, edhe nuk do jepet sot ajo kronika, por do jepet nesër, kronika e kulturës. Dhe këto janë gjëra që përsëriten çdo ditë. Dhe kur ti punon, përpiqesh, mundohesh, e bën me shumë dashuri atë gjën, dhe të thonë që shiko se s'kishte vend për një minutë gjysëm se ishim këta politikanët live, por do ta japim nesër kronikën tënde. Çketi mos u mërzit. Si mund të bësh një kronikë tjetër nesër? Domethënë ti je si një gazetar kategorisë B, po themi, në momentin që merresh me kulturë apo, për faktin që të puna jote vlerësohet më pak? Nuk vlerësohet fare. Okej. Okay. Jo se ata njerëzit që e kanë në dorë që ta vendosin në skaletë kronikën nuk duan, po është sistemi. Është El problema është sistema. Është krijuar kjo që kultura nuk shet, kultura. Ai pra jo duhet të kultura nuk shet. Edhe këtu te kultura nuk shet, se kjo është shumë e bukur, kultura nuk shet. Këtë e kam dëgjuar edhe nga gazetarë të tjerë kulture që më thonë që tani nuk na kushton edhe aq hapësirë sepse shqiptarët thon han buk me politik. Pyetja që kam unë, si e mendoni ju, a mos u shkruaj një rreth vicios në sensin që shqiptarët janë edukuar në këtë mënyrë dhe tani ajo është ajo që kërkojnë, pra ka një mënyrë për ta thyer këtë rreth? Po kam përshtypjen që janë edukuar, por është diçka që nuk mund ta bëj media. Unë mendoj që puna e edukimit dhe kulturës është diçka që merret në familje. Në përgjithësi, ndikon dhe shkolla, por është diçka që merret në moshë të vogël. Unë nuk e kam parë ndonjë nga njerëzit që kam përreth, të cilët nuk kanë pasur një lidhje, qoftë me librin apo qoftë me kinematografin, apo të kenë pasur një pasion që lidhet me kulturën, me muzikën apo diçka, që të ketë ndryshuar dhe të ketë devijuar në moment fundit dhe pastaj të ketë ardhur dhe ta përshafoj kulturën. Kështu që unë kam përshtypjen dhe thirrja ime është që thirrja, domethënë ajo që unë mendoj që mund të jetë zgjidhje, është edukimi i fëmijëve që të vegjël. Me këtë nuk nënkuptoj detyrimisht që ti ta trysnosh fëmijën, ta stresosh, do lexosh këtë, do dëgjosh këtë muzikë, por të fillosh ta kanalizosh dhe ti kushtosh më shumë kohë atij, mos ta lësh me siç mund të bëjnë shumë prindër që edhe i kuptoj për shkak të ritmit që kanë jetës, që i lën me smartphone, i bien shumë shkurt, po të mundohen pak më shumë për të marrë me edukimin e tyre sepse pastaj çdo gjë vjen nga fëmijëria që ne kalojmë. Pra unë nuk e shoh më shumë se është një shoqëri e cila është rritur kështu, prandaj shkon drejt politikës dhe prandaj largohet kulturës. Është diçka që fillon shumë herët se sa thjesht ne si media dhe po ta shohësh, duke qenë se njerëzit nuk konsumojnë kulturë, pra nuk zgjedhin të lexojnë ose të ti kushtohen kësaj pjese, muhabetet më të pranishme që ti ke sot në Shqipëri në kafe janë muhabetet politike. Unë jam gazetare politike, kur ulem në një kafe në çfarëdo lloj vendi në kryeqytet, persona që do dëgjojnë në krah do jenë një herë duke diskutuar fatet e opozitës dhe se çfarë ose si sillet kryeministri, pastaj do kalojnë në një temë tjetër së tyre dhe nuk i dëgjoj të flasin për kulturë, nuk i dëgjoj të flasin për libra, kështu që nuk mendoj që është vetëm media, por është diçka që nis nga familja. Për mua, ose si e shofu.
Unë mendoj që media ka në dorë ta ndryshoj pak, jo shumë, po pak këtë gjë. Nëse media do t'i servirë gjatë gjithkohës politik, ata atë gjë do duan, do mësohen të shikojnë. Por nëse ti avash fillon dhe jep kulturë, jep ca tema më sociale, do fillojnë ta përqafojnë edhe atë. Po nuk është se më fal, se po ne po bëjmë kështu si debat. Jo, më pëlqen, më pëlqen. Po ndërhyj në moderim. Po nëse media jep, po them, një program apo diçka i kushtohet kulturës, jep një promovim libri, ndërkohë kryeministri është live, njerëzit do shkojnë ta kërkojnë te rrjetet sociale atë gjë ose dikush tjetër. Pra nëse ata janë mësuar me këtë gjë ose është ajo që ata duan, atëherë do ta gjejnë mënyrën për ta marrë edhe në mënyrë kaq demonstrative sa të ndërpresin. Po, është edhe kjo gjë, nëse mund të ndërhyj vetëm një sekond, që ka edhe një lloj spektakularizimi të politikës. Për shembull, ne shikojmë politikanët më të pranishëm se ç'duhet të jenë në emisione që ata parimisht nuk kanë se të jenë. Dhe kjo gjë ata i ngre gati në nivelin e starit. Këtë dua të them unë që shpesh është politizimi. Pra ti ke shumë të drejtë kur thua që mbase nëse paralelisht do ishte një kronik libre dhe kryeministri, njerëzit dyshin fare do shifshin atë, do futeshin, do ndiqnin erë të vënë live në Facebook edhe ti praktikisht janë ashkaluar. Por në momentin që ti ma merr politikanin mua dhe në hapësirën ku ati nuk i takon të jetë, që mund të jetë një spektakël, mund të jetë një konkurs, mund të jetë një çmim libri, një çdo, ti ma fut edhe aty. Në atë moment ti je duke ma kthyer realisht në popstar, pra tip, po më politizon çdo gjë. Ke të drejtë. Pse çmimet e panajit do t'i japin politikan për shembull? Ke të drejtë. Jo për atë ndërhyje, po për shembull në rastet kur i marrin emisione që nuk kanë lidhje me profilin e tyre ose për ata, historira. Sepse janë personazhe që shesin. Dhe këtu është, po themi këtu hyn ajo që un thash edukimi. Nëse un do kërkoj këtë gjë, atëherë un do shkoj drejt asaj. Nëse un nuk jam mësuar ose nuk e kam qef ose nuk e kam dëshirë kulturën, ose shoh si një fenomen të tillë, atëherë un nuk do shkoj tek ajo dhe sikur të maçojnë gjithandej. Ky është perceptimi im atë që shoh un në shoqëri ose është detyrimisht mua më thonë që duhet të kalojmë në publicitet, kështu që ti them pas publicitetit ato dyshëm. Ti them pas Renaldos gjithmonë ndot që ti je në momentin përfundimtar. Rilidhemi në publicitet se ka Renaldo dyshëm. Renaldo Saljani t'i ngelën dy shembujt në majtë e gjuhës. Për të thënë që media e ka në dorë që ta edukoj pak, jo shumë po pak, publikun e vetë me gjërat që jep, dhe ta mësoj jo vetëm me politikë, po edhe me gjërat tjera. Unë e nisa punën në një televizion që sa po hape atere, dhe kryeredaktori vendosi që të bënte një çmenduri, që edicionet tona të lajmeve të mos hapeshin me politikë. Asnjë edicion, të hapeshin me kronika sociale. Dhe në fillim than, po ju që kanë çmendur se pas kanë vendosur që ta falimentoni që në fillim të televizion. Dhe pastaj pasi vazhdoi kjo gjë për një 6 muaj, filluan njerëzit të thoshin, "A sa mirë ju jeni ata që i hapni lajmet me sociale." Dhe filloi po bëhej natyrshme që lajmet të hapeshin. Pastaj telefon kryeredaktorit dhe i than që duhet ta fillosh edicionin me politikë. Jo, nuk po them, mos të futemi te kjo pjesë, po futem te ndikimi që ka kjo gjë te njerëzit. Kur kjo gjë u bë normale, që lajme të hapeshin dhe me kronika sociale dhe të mos hapeshin me politik, njerëzit filluan ta kuptonin këtë gjë, ju i hapni lajmet me sociale, okej, sa mirë që i bëni këtë gjë. Dhe shëmbulli i dytë është te emisioni i mëngjesit që bëja sezonin e kaluar. Me shumë mundime vendosëm që të fusnim një rubrik libri. Do flisnim për libra të premten. Dhe thanë që pa libër kultura nuk shet, nuk marrim klikim. Po ç'libër orderzi. Dhe gjithsesi e futëm këtë rubrikën e librit të premten dhe pastaj filluam që ta bënim edhe të premten dhe të martën. Dhe e tepruam çik. Filluam ta bënim edhe 3 herë në javë, flisnim për libra ndoshta ose për aktivitete ose për aktivitete kulturore, për teatër edhe 3 herë në javë, edhe 4 herë në javë, lëshuam pa duar fare. Dhe erdhi një moment, po këto të premte se mbajtëm ama. Po. Dhe pas një 3-4 muajsh erdhi një moment që un shkoja nëpër këto aktivitete kulturore në Tiranë, edhe takoja njerëz që e ndiqnin këtë rubrikën e premtes. Nuk shikonin emisionin, shikonin rubrikën e librit dhe më thoshin mua, ti bën atë rubrikën e librit, jo ti bën atë emisionin. Dhe thoshin po kur do na ftosh te kjo rubrika e librit apo. Dhe në YouTube në fund të sezonit qelloi ose erdhi duke u rritur klikimi i këtyre e kësaj rubrikës dhe u bë rubrika më e klikuar e emisionit, ndoshta më e klikuar e emisionit sesa rubrikat e tjera që kishim.
Po nëse ne do kishim thënë që në fillim që kjo gjëja nuk bëhet, s'do kishim futur fare, s'do kishim marr fare me këtë gjë. Po, pra, domethënë unë tani në studio kishte ai shëndrimim. Ka më pëlqen shumë se ju insistoi të profilizuar si një ëngjël, një ëngjël dhe djall i vogël. Jo, nuk është, po unë vazhdoj të insistoj tek kjo gjë sepse kjo që thotë Renato do bëhet për pak kohë, ndërkohë që ne si shoqëri kemi nevojë që të rinë tan, fëmijët tan, ti kanalizojmë në këtë rrugë, sepse ka një ignorancë shumë të madhe sot në Shqipëri dhe shitet si tangërlik, shitet sikur është ndonjë gjë e mirë që ti të mos lexosh ose ka një lexim, se ka dhe leximet këqija, se ti mund të lexosh, siç bëjnë shumë njerëz tani që vjen nëntori Instagramit të librit. Tetori i librit. Por lexon tetori i librit. Por lexon letërsi që është e një niveli që ti nuk përfton, mendoj unë asgjë edhe sa i përket fjalorit. Kështu që unë mendoj që duhet të filloj nga familja dhe pastaj ta shtrim në media, në televizion e gjithandej. Po, jam dakord me këtë. Po, ata njerëz që nuk i përkasin kësaj kategorie, po janë si ata që unë takoj te këto aktivitetet kulturore që duan të shikojnë një gjë kulturore në televizion dhe nuk kanë ku e shikojnë. Duan ta ndryshojnë veten e tyre, po pastaj edukojnë pak. Për këtë kategori njerëzish që në mëngjes nuk duan të dëgjojnë emision gatimi, po nuk kanë ç'a shohin tjetër dhe janë të detyruar që të shohin një emision që nuk ju pëlqen. Tani kam një pyetje tjetër. Ne po flisim shpar dhe ju më thatë mua më të drejtë që gazetarët e kulturës janë më të pak paguarit, po themi janë në më të keq paguarit. Më të keq, nuk do të thoja keq, po ta lash ty e the ti më të keq paguarit në redaksi. Tani pyetja ime nga ata është kjo gjë që në momentin që ata janë më të keq paguar dhe pjesa më e madhe atyre që mund të jenë gazetarë të mirë për një arsye ose për një tjetër që është një arsye politike ekonomike vendosin të kalojnë tek politika ose tek ekonomia. Pse çfarë ndodh me këta gazetar kulture që na mbeten në studio? Domethënë a janë ata pastaj të aftë realisht që ta përcjellin këtë lloj edhe probleme dinamike që janë pikërisht këto për cilat folë Ambrozia që ne kemi një monopolizim total të kulturës nga politika, apo përfundojnë që bëhen vetëm më pas amplifikator dhe artoparlant të atyre gjërave që i thuhen? Ndodh kjo e dyta, sepse gazetarët e kulturës pasi bëjnë një farë kohë gazetari kulture ose kalojnë në një sektor tjetër të politika që është më i lakmuari, se është më i paguari dhe më i privilegjuari, ose e lën gazetarinë dhe merren me një gjë tjetër. Unë di plot shembuj të gazetarëve të kulturës që e kanë nisur si gazetar kulture, kanë punuar ca kohë si gazetar kulture dhe e kanë lënë për një sektor tjetër, që janë njerëz të kulturuar, të lexuar që do ta bënin me shumë qejf nëse do pagueshin. Edhe unë vetë. Po vitet e pasionit që ti nuk të peshone shumë, për ty nuk ka shumë rëndësi besoj çështja ekonomike. Pastaj ti vjen një pikë që je detyruar. Vjen një moment që ti e kupton që kolegët e tu në redaksi që nuk është se okay, bëjnë një punë të madhe se kanë më shumë lodhje, paguhen 3 fishi, 4 fishi dhe ti thua, po pse mos bëjmë si këta? Jo vetëm ajo, po ne e thash edhe ishë parë, kultura tek ne është e varfër. Jepet pak buxhet për kulturën, nuk mbështetet, nuk promovohet mjaftueshëm dhe ata njerëz që ta bëjnë pastaj kulturën vet, ata njerëz që do botojnë libra, ata njerëz që do përkthejnë libra, ata njerëz që do shkruajnë letërsi dhe të tjerë pastaj që do prodhojnë në gjitha fushat, nuk janë sot të motivuar dhe të inkurajuar pikërisht për këtë që më thash, në një farë mënyrë kultura është bërë privatizuar nga disa persona ose nga disa, edhe po të shikosh, për shumë unë shoh shumë vjen një shkrimtar në Tiranë, e merr, e organizon eventin bashkia, organizon dikush tjetër, jo, unë nuk e dua ashtu atë shkrimtar. E dua të vi nga shtëpia botuese, unë nuk dua të shkoj atje për shembull tek ai promovim dhe të shikoj, më fal, që po e them shumë, po të shikoj patronazhist. Domethënë, në këtë kuptim e them që ka shumë politik edhe tek ato pak gjëra të mira që mund të jenë ose ato pak përpjekje që bëhen në një pjesë, ka dhe nuk është se jemi fare pa shprezë, nuk bëhet fare, por është nevoja urgjente që të investohet edhe të ka, jam 100% dakord me ty këtu, ka nevojë për një depolitizim të ngjarjeve kulturore në qytet edhe në vend, në rang vendi, domethënë, të nevojshëm. Është kjo që thua ti, po sepse kjo pastaj përdoret, çfarë bën? Domethënë, gjithë mënyra se si pushteti e përdor kulturën, është e përdor si lustër për të pastruar vet. Pra në një farë mënyrë thotë, nëse un kam
kaq akuza po them në kohën me veten time. Hajde të organizoj këtë koncertin kaq të bukur edhe që njerëzit të të shohin, të thonë që oh, po ky qen ka ndonjë njerëz kulturë, pra nuk është se qen ka fare fare. Kjo është e thën bottom line, domethënë e thën shumë thjesht. Ajo që dua të kuptoj unë është çfarë ndodh për dy gazetarë kaq të rinj dhe kaq pasionant sa puna juaj, si puna juaj në momentin që kjo lloj vazhde politike fillon të ndërhyjë pasa në redaksi. A janë redaksit orientuara politikisht në Shqipëri? Patjetër që po. Patjetër që po. Sa vështirë është dhe nuk të qarkullosh. Nuk mendoj që është diçka që ndodh sepse okay, janë të orientuara, pra kanë media që kanë linje editoriale të pastër opozitare, ka që janë të atashuara po me qeverinë. Çështja është ndodh në të gjitha vendet. Nuk është se është vetëm te ne. Në Amerikë kemi televizione që dalin mbështesin një kandidat i presidentit aktual, pra nuk është se kanë lobistë të tjerë. Problemi këtu tek ne është që këtu kjo gjë është bërë shumë gufosëse, pra ti nuk ke opsione të tjera, janë këto media dhe ti nuk ke asnjë opsion tjetër financimi nëse ti braktisesh nga këto. Pra nëse ti je në një televizion, të heshin nga puna për shkak të njëse editoriale ose për një mospërputhje, ti do ta gjesh veten disa kohë pa punë, do jesh në përpjekje pasaj për të kërkuar, do duhet të bësh kompromis me diçka sepse këtu financimet për gazetarët që të mund të bëjnë gjëra të tyre, projektet e tyre janë shumë të pakta dhe janë kryesisht nga organizata cilat po ashtu kanë përveç përveç organizatave të bashkimit evropian, organizata të tjera cilat kanë linjat e tyre, kanë agjendat e tyre politike, pikërisht. Kështu që është shumë e pranishme dhe kam përshtypjen që sapo vjen dhe po ndihet akoma dhe më shumë. Dhe për këtë ndikon ndoshta edhe fakti që ne tashmë kemi shumë vite në Shqipëri që nuk ndryshojmë pushtetin. Pra nuk bëhet një lloj, do thuash prap do bëhet një tikalim, do bëhet po ka një lloj balancimi, një lloj nuk i lë dorë një qeverie që të filloj ta kontrolloj tregun në mënyrë shumë të madhe 100%. Për shembull do të cilë një rast, unë isha para disa ditësh në Sloveni, edhe patëm një takim aty me disa gazetarë, përpara kryeministrit aktual, ata kanë pasur një kryeministër të ngjashëm me kryeministrin Rama, i cili ishte edhe ofendues në gazetarëve, domethënë aty kishte thënë prostituta mediatike dhe gazetarët kishin mbajt një lloj shëndrimi, shteti kishte bërë blackout dhe ju kishte ndërprer fondet. Por çfarë ndodh atje? Atje ata ishin të organizuar, pra atje funksionojnë organizatat e gazetarëve, ata u mblodhën, bën një fushat për donacione dhe arritën ta financojnë vetë atë gjë. Tani nëse këtu në Shqipëri, un Renaldo ose një gazetar tjetër pëson një sulm mediatik ose si televizioni, tu ti je vetëm. Jo, e kam fjalën edhe kur vjen, shkon në pikën që të mbyllet ekranin. Mm-hmm. Ti ngelesh pa punë ose të heshin nga puna sepse ndërhyn, ti je i vetëm. Asnjë qytetar nuk do dalë të mbështesë filan gazetare se qytetarët, një pjesë e tyre ende me konceptin që mediat janë kazan, kanë të gjithë njësoj, gazetarët janë kanë ato përshtypjet e tyre. Prandaj po them që ne nuk kemi asnjë lloj opsioni për të mbijetuar përveç kësaj. Ndërkohë që jashtë ekzistojnë problemet, por janë shumë të organizuar, janë të gjitha gjërat pak më ndryshe në dhe në gjithë këtë peizazh pastaj ndodh ajo që ndodh që gazetarët i dinë se ku janë vijat e kuqe të redaksisë dhe ose do bëhen rebela dhe do shkojnë në riedukim, siç ishte Ambrozia në riedukim nga qeveria dhe në riedukim ndoshta edhe nga redaksitë e tyre kur prishin edhe Kjo është një temë shumë interesante që mua për të fat keq më thonë që do të kalojmë publicitet, pastaj në lajme, pastaj të rikthehemi, ta bëjmë gjithmonë Renaldo këtë gjë, por kjo është shumë interesante që unë doja ta flisja me Ambrozian sepse ka shumë njerëz të cilët duke patur këtë mosbesim ndaj gazetarëve, mendojnë që gjërat të tilla janë të koordinuara. Dhe unë do doja që ti riktheshim sa gjë për të treguar që nganjëherë nuk janë të koordinuara, ka vërtet njerëz që janë rebel sepse duan të thonë gjërat ashtu siç e mendojmë. Kështu që qëndroni me ne, do i dhuroni dhe lajme tani. S'kemë çfarë të bëjmë, pastaj do rilidhemi bashkë. Un jam në studio me Ambrozia Metën dhe me Renaldo Saljani, ndër tani e kemi analizuar në detaje pse kultura jonë shkret me gjithmonë vendin e dytë apo të tretë që i takon në redaksitë e lajmeve dhe po flisnim pak edhe për ndyrjet politike që po themi e zën edhe vetë redaksin. Ishim duke folur për rastin, po flisim për disa raste, po ndërrim kë rasti konkret i Ambrozias, në të cilën Ambrozia u çua në riedukim
pasi bëri një pyetje të vetën në një deklaratë për, ishte një deklaratë për shtyp apo jo? Po, ishte një deklaratë e kryeministrit pas një mbledhje të kryesisë së Partisë Socialiste. Ishte një pyetje, po pastaj u bën disa pyetje që lidheshin me aferën e inceneratorëve. Po. Domethënë ka qenë koha kur është arrestuar një tjetër deputet i PS-s, ishte arrestuar më para ish-ministri Lefter Koka, që ishte pjesë deputetëve të PS-s në këtë mandat, dhe arrestoi deputetin dytë dhe domethënë kjo këmbgula ose pyetjet e mia vërtiteshin të gjitha rreth faktit nëse kryeministri Rama kishte ndonjë përgjegjësi që po i futeshin shumë deputet në burg për këtë çështje të inceneratorëve. Pra gjitha nuk e lija të ikte pa më kthyer përgjigje për këtë. Nuk e lëshoj. E bezdisa derisa të paktën bëj ato pyetje që unë mendoja që i duheshin. Kështu që ti u çove në riedukim. Një gjë që kemi parë të ndodhi edhe më mbrapa, edhe me gazetar të tjerë. Tani ka shumë njerëz që thonë se mos këto janë lora politike që i bëjnë vet drejtor të redaksive. Kush e thot këtë? Ka në nivel popullate, ka plot njerëz, domethënë si shteti që kur ndalojnë në kafe njerëz të flasin për politikë etj. Ose flasin për shifra të çmendura monetare, për shembull unë dëgjoj të gjithë që flasin për miliona euro, domethënë ndërkohë që për veten nuk e di sa para mund të kenë në xhep, por edhe në këtë rast ka njerëz që çarkullojnë këtë opinion publik, që këto janë lojra mes atyre që janë kryetarëve këtyre kryeredaktorëve, po themi, të redaksive, edhe forcave politike. Dhe shpesh nuk e mendojnë që janë dhe gazetarët vetë ato që ata që vërtet e çojnë përpara dhe kërkojnë këtë gjë. Ambrozo, si qëndron e vërteta mbrapa kësaj? Që dim vjen për qeshur për pyetjen, sepse nuk e kisha menduar ndonjëherë që për shembull mund të perceptohet sikur është apo mund të quhet që a bëhet kjo gjë që të përfitojë televizioni dhe të kenë, domethënë të ketë një lloj, a është në një farë mënyrë shantazh i televizionit ndaj kryeministrës së politikanëve, po në këtë aspekt, po nuk besoj që, ku diun, do dilte aq mirë, po të kishte qenë një përplasje përgatitur. Është thjesht që kap të paktën unë disa përballje që kam pas me kryeministrin, kanë qenë të gjitha në një kohë që unë kam konsideruar si pikën e vlimit për sa i përket skandaleve të Partisë Socialiste. E para ka qenë një konferencë të Rinas ku ishte arrestuar ish ministri Tahiri dhe kishin dalë akuza për vllajën e ministrit tjetër të brendshëm, i cili aktualisht vuan dënimin në Itali. Dhe e dyta po i marr si momentet më kulmore, pa. Se pastaj ka pas konferenca të tjera, ka qenë kjo e riedukimi që u shpik edhe si masë rese, nuk kishte, domethënë kishte dëgjuar ndonjëherë në këto, pra, kishte ti vendose një standard. Po, mund të themi standard ose ishte një masë që u shpik për mua, se nuk e di, nuk ka kuptim ose nuk ekziston si thelb si gjë. Megjithatë janë të gjitha pyetje që kanë ardhur si pasojë një situate që është amplifikuar me shumë skandale. Dhe pastaj ka pasur atë nevojën që unë të pyes për të kuptuar se kujt është përgjegjësia. Dhe si ka mundësisht për shembull ky njeri, këto gjëra ndodhin dhe kryeministri, vetëm kryeministri s'ka asnjëherë përgjegjësi në vendin tonë. Të gjithë të tjerët mund ta kenë fajin, po ai asnjëherë nuk di gjë për këto gjëra. Dhe kështu vin pyetjet njëra pas tjetrës, nuk është që mund të organizohet ajo gjë me skenar, sepse ti asnjëherë nuk e di edhe se si do reagoj pala tjetër. Ka raste për shembull kur Rama nuk të lë të flasësh, ka raste të tjera kur siç ka ndodhur gjatë asaj që mund quhet periudha riedukimi tim, që un bëja pyetje, ai ignoronte totalisht pyetjet dhe u kërkonte kolegëve të mi që të bënin pyetje të tjera, pra thjesht heshtë, kështu që nuk mund të bëhen të planifikuara. Janë, sepse unë jam në një televizion i cili ka qasje opozitare, jam vetë natyre bele, do më thënë jam natyre opozitare, dhe vinë si pasoj edhe të një karakteri që unë kam për të shkuar dherë në fund gjërave, pra për të këmgullur kur mendoj që diçka është e vërtet apo diçka që unë mendoj që është e drejt. Kjo më pëlqen shumë dhe më pëlqen shumë që e sqaruam. Do kalojmë pak publicitet, do rikthehemi për të folë edhe për se si ndikojnë pozitat ekonomike pasaj në gjithë të qarkullimin në tregut mediatik. Renaldo, folëm pak për, po themi, sa i kushton në një gazetari që të jetë besnik vetvetes, edhe në një farë mënyrë ta shprehë edhe etosin e vet, po themi, të gazetarisë, edhe sa rebel është vetvetiu. Sikurse folëm shpart edhe për një fenomen tjetër interesant që është pikërisht, domethënë, presioni edhe që të bëhet dhe vet në media. Un kam vënë që çdo vit sa herë që hapet sezoni mediatik, fillon kjo që është tregu i ri mediatik, në të cilin kemi zhvendosur jo vetëm gazetarët që
janë më të establishment, po themi, po edhe drejtorësh të ndryshëm më radh. Një pjesë e cilëve ka tendencën që të marrë dhe stafin e vet. Me vete duke shkaktuar, po themi, tërmete të mirëfillta në këtë redaksi. Sa e vështirë është për një gazetar të ri i cili është duke ndërtuar karrierën e vet, të nisë dhe të përballet tani me këto ndryshime që shpesh janë edhe 180 gradë si linja. Është shumë e vështirë që gazetarët të përballen me ndryshime të tilla që ndodhin në redaksi, se janë gjithmonë gazetarët e rinj ata që e pësojnë kur ndodhin ndryshime të tilla të mëdha në media, kur ndrohet kryeredaktori, ndrohet drejtuesi i televizionit dhe ai sjell me vete njerëzit e vet të besuar apo ka filozofi të vetën për të bërë lajmet, për të bërë emisionet, dhe gjithë ata njerëz që kryeredaktori i ri apo drejtori i ri vjen dhe gjen në redaksi, ndoshta janë mësuar me një mënyrë tjetër punë dhe nuk përshtaten me mënyrën e punës së drejtuesit të ri që vjen, ose do detyrohen që të përshtaten dhe të bëjnë një gjë që nuk e bëjnë, ose do vinë ca të tjerë që do bëjnë atë që duhet të bëjnë dhe që përshtatet me vijën e re editoriale të vendosur pasardhjes së drejtorit, dhe gjithmonë ata që e pësojnë janë gazetarët e rinj që duhet të ndryshojnë shpesh pozicion për të plotësuar vendet bosh që mbeten dhe për të zvendosur nga njerëz të tjerë që vijnë bashkë me drejtuesit e rinj. Edhe diçka, se është e vërtet kjo që thot Renaldo, po unë kam përshtypjen që gazetaria është nga ato profesione ku ti çdo ditë nis nga fillimi. Pra presioni është shumë i madh. Ti një ditë mund të kesh bërë lajmin më të mirë të redaksisë dhe je të gjithë të duart trokasin ose gazetari mirë. Të nesërmen ti pastaj do të nisësh nga fillimi, sepse është aktualiteti, është rrjedhja e informacionit që është kaq e shpejtë, sa ti nuk mund të rish të gëzosh një suksesin tënd për gjithmonë duhet në çdo ditë për të qen, nuk e di, për të sjell lajme të reja, për të bërë lajme të mira, për të bërë intervista të mira. Po është një profesion që ti nuk e di se si të merr ditat, ti çohesh në mëngjes dhe ke planifikuar ditën dhe pa pritur ti e gjen veten orën 12:30 të natës duke raportuar nga selia e partisë. Dhe ka dhe diçka. Kjo nuk besoj se është diçka që nuk u ndodh vetëm gazetarëve kur janë të rinj. Ne kemi parë drejtor mediash, të cilët në një periudhë caktuar është dukur sigur kanë qenë ka pasur një siguri të jashtëzakonshme, sigur kanë pasur një vend të stabilizuar dhe nuk do t'i lëvizë njëri, dhe diçka ka ndodhur, qoftë në linjë editoriale apo qoftë një mosmarrveshje me ose me pronar të televizionit ose me problematika të shumta, dhe ata janë larguar dhe në mes të një sezoni. Pra është një profesion që ti asnjëherë nuk e ke garancinë që duhet punosh çdo ditë, sepse është një profesion që të thash, siç mund të ngrihesh në qell shumë shpejt, rrëzohesh në tokë shumë shpejt. Kështu që është luftë, dhe në rastin ton, pra të gazetarëve, lufta është tërsisht vetjake, pra është luftë e jotja. Unë e kam këtë edhe në raport, pavarësisht se sa duhet ne që ta mbështesim njëri tjetrin, unë mbroj pyetjet e mia, unë mbroj logjikën time dhe unë e kam këtë luftë personale. Nëse unë i bëj opozitë qeverisë dhe marr ato kosto ose marr parasysh pasojat, kjo është diçka që unë e bëj personalisht. Kështu që është një fat vetjak që ne zgjedhim në një farë mënyrë në vendin dhe shoqërinë ku jetojmë. Jemi vetëm, ndoshta më shumë se sa disa profesionet të tjera, sepse është edhe një profesion tek i cili ti je në ekran, edhe ku konkurenca shumë e ashpër dhe më agresive se sa në profesionet cila ti je në zyrë me disa kolegë, jo këtu tek ne është egoja shumë e madhe, ambicia, lojrat e pushtetit, intriga, gjëja që janë më shumë prezente ndoshta se sa në profesionet të vjetër dhe gazetarëve të rinj. Aty e ke të gjithë fiksimin. Ti e ke vuajtur pak, ke patur dikur edhe një përplasje publike me një gazetare e cila është një gazetare, po themi, e establishmentit më të vjetër. Dëgjoj, nëse një gazetar, edhe un kam pasur një incident gjatë punës, kështu një incident fizik me një nga truprojat e Arta Markut në atë kohë dhe po, e mbaj mend që të goditi domethënë. Po, dhe nuk e kuptoja dot. Atëherë sa kisha nisur, nuk kisha shumë që kisha nisur se si një gazetar i vjetër që kishte ndoshta 20 vite eksperiencë shkruante në Facebook që ema si bëjnë këta të rinjtë, nëna kanë zgërdhinë në dru dhe nuk bëjmë kështu. Domethënë mua më duket shumë e çuditshme se si një gazetar e quante normale që gazetarët të dhunohen dhe ai të mos ngrej zërin. Dhe aty pastaj fillova dhe unë të reagoja, thosha, shikoj se nuk është normale kjo gjë që ti të zgërdhesh në dru dhe mos të bësh kështu.
Po për ç'a duhet të reagosh ti kur nuk reagon dot për veten tënde? Që të pas kanë zgërdhirë në dru dhe nuk bën kështu. Dhe kam përshtypjen është kjo, çdo brez mendon për brezin e ri që vjen, çdo profesion që ata kanë qenë më të mirë dhe këta të rinj që vijnë janë shumë të përkëdhelur, janë më të llastuar, janë nuk janë shumë të ditur. Nëse ka dhe ka dhe arsye të tjera që një gazetar specifik mund të ketë marrë një pozicion specifik politik dhe dëshiron thjesht ta spinojë gjën në një mënyrë për ta ulur pak atë impaktin publik edhe të dhunës. Dhe kjo mund të jetë vërtet, ëh, se relativizimi në thelb shkon gjithmonë në favor të status quo në përgjithësi. Po, shkon gjithmonë në favor të status quo. Jo, domethënë nuk ka relativizim vetëm për rastin e dhunës. Un kam parë mes kolegësh relativizim edhe për rastet kur Ambrozia bën pyetje. Ose për rastet kur një koleg bën një kronikë të mirë ose kur bën një intervistë të mirë. Përpiqen që ta kalojnë si një gjë kështu. E më mirë, hajde. Tani hajde vazhdojmë. Bëjmë ndonjë gjë tjetër. Okej, okay, u bë, ajo po hajde bëjmë ndonjë gjë tjetër. Domethënë nuk është se gjen shumë mbështetje gazetarët e rinj që futen në këtë terrenin që e përshkroi Ambrozia me kaq shumë mundime. Është totalisht luftë personale. Është ti ke targetin tënd, do jem gazetar i mirë, do bëj punën time dhe varet për çfarë bën. Unë personalisht e bëj gazetarin për lavdi si Akili, nuk e bëj për, domethënë unë dua vetëm emrin e mirë të thonë. Kur do ka pyetur Muza, ke zgjedhur lavdin. Po, nuk e bëj për përfitime të tjera. Pra unë dua që njerëzit të më shikojnë ose të më konsiderojnë siç e konsiderojnë veten time, si njëri me dinjitet dhe si një gazetare ndershme. Nuk e duroj dot për shkakun që thon, ajo e shfrytëzon profesionin për të marrë diçka, për të marrë një përfitim. Për mua kjo është gjë më e rëndësishme që ti mos ta përdorësh gazetarinë. Dhe prandaj po them që është shumë betejë personale dhe luftë personale, sepse tek e fundit, prandaj thash këtë gjë që ne jemi shumë të dukshëm, nuk para gëzohen kolegët për arritjet e asnjërit në gazetari, sepse secili ka fokusin të jetë më i mirë, të dalë më mirë sepse lufta bëhet në publik. Prandaj e thash, nëse në një zyrë njerëzit konkurrojnë për vëmendjen e drejtorit, që ai thotë që ti je më punëtori ose të pronarit lartë e prorit, ne jemi gjithkohës në sy të publikut, të njerëzve, të politikanëve, pra është egoja shumë herë më e madhe dhe kam një pyetje që jam shumë kurioze di si e mendoni, po në mënyrë fare të sinqertë. Si fillim, a mendoni që në Shqipëri ka një lloj marrëdhënie të thyer mes publikut edhe medias? Po. Edhe ti the për shembull, shpartje një gjë që më bëri përshtypje, sepse mendoj që është vërtet. Që një pjesë e njerëzve thonë më mirë se ato kazan janë bashkë me pushtetet, janë dhe sa përgjegjës, nëse e mendoni këtë gjë, sa përgjegjës mendoni që është brezi më i vjetër i gazetarëve në këtë edhe një lloj shitjen thonë sa që mund t'i ketë bër. Një misioni që thel është misioni i mbrojtjes interesave të publikut. Filloti, se ndoshta kemi ka, më shumë për po, të. Ka një thyrje të besimit mes publikut edhe gazetarëve kur doli në treg fjala kazan. Për shembull, mua më ndodh shumë shpesh që kur jam duke raportuar apo kur jam duke bërë një stand-up apo kur jam duke marr vox pop në rrugë apo në një protest, të vinë njerëz aty dhe të të thonë kazan, Igor Kazan. Me vërtetë? Po, ndosht, të thonë Igor Kazan. Po. Wow. Ata nuk më njohin fare mua personalisht. Unë nuk i njoh fare ata, ndoshta më kanë parë në televizor. Po kjo gjëja që mediat janë kazan, media është e keqja e këtij vendi, gazetarët janë e keqja e këtij vendi, kanë ngjitur shumë të njerëzit. Dhe ndodh gjithmonë e më tepër që në grumbullime të mëdha njerëzish, ka njerëz që vijnë dhe thonë, ju jeni kazan, Igor e kazan. Kur ti je duke bërë punën tënde, ai të mendon ty si një kazan. Po pse e mendon ti Ronaldo që ka ndodhur kjo gjë? Për shkak se Përveç retorikës politike. Unë mendoj që retorika politike është kryesore. Po, ka një arsye pse ajo ka ngjitur ke njerëzit. Do të thonë, çka kanë parë ata? Kanë parë mbase një barazim të pushtetit mediatik me pushtetin ekonomik? Çka kanë parë mbrapa kësaj gjëje? Ka një barazim të pushtetit mediatik dhe pushtetit ekonomik që shtyp gazetarët. Gazetarët janë në mes të këtij pushtetit mediatik të pronarëve dhe pushtetit politik dhe janë ata njerëzit që i vuajnë pasojat, se nëse ndoshta kryeministri nuk e kishte për gazetarët e terrenit që janë kazan, ata janë njerëzit që gazetarët e terrenit i vuajnë këto pasoja. Po patjetër, se ata përballen me audiencën. Se ata përballen me njerëzit në rrugë kur dalin në rrugë dhe pronarët e medjave nuk besoj se i ka thënë ndonjëri që Igor e kazan. Se ndoshta nuk përballen me njerëzit në rrugë, po ndoshta kanë edhe frikë t'i u thonë ose kanë ndrojtje t'i u thonë pronarëve të medjave nëse i shikojnë ndonjëherë në ndonjë vend në rrugë që ti je një kazan. Se ata mendojnë që punën e bën gazetari dhe ky është pronari. Dhe automatikisht ai që bën punën e kësaj gjës që është kazan, është kazani. Është kazani. Do kalojm çik në publicitet dhe pastaj do rikthehemi
te mënyrat se si transformohet Kazani. Ambrosia ka një opinion që është pak më ndryshëm. Nga ky, nuk i ngarkon kaq mëkate mbi shtëpinë. Nuk i ngarkoj sepse në përgjithësi prandaj që e them është pak personale. Me mua janë sjell mirë, edhe njerëzit, edhe kolegët. Pra, mund të jetë kjo që thot Renaldo, që ata kanë për mua një e po se ajo do të marr vëmendjen, ajo është protagonista, ajo bën këtë gjë kastile, por në thelb nuk kanë folur keq, nuk është se kanë thënë ndonjëherë që për shembull Ambrosia po përdoret ose po bën. Dhe njerëzit akoma më mirë. Ata shumë njohin atë që e njohin politikën, se jo detyrimisht gjithmonë njohin. Kështu që un jam pak më nuk dua që të flas keq për kolegët. E kam si megjithatë. Jo, nuk flasim keq për kolegët, po janë këta kolegët që e kanë zhvlerësuar aq shumë pyetjen sa kur ti bën jo, nuk jesh kalire, nuk ka lidhje fare jurej. E kanë zhvlerësuar aq shumë pyetjen sa kur ti bën një pyetje duket e çuditshme. Po. Nëse këta do kishin bërë vazhdimisht pyetje të forta dhe pyetje normale, nuk do ishte e çuditshme që ti të bëje një pyetje. Ti u duke e çuditshme kur bëra atë pyetjen e tha, "Ua, po kjo bëri pyetje." Po jo, son këmkula, këtu është thelbi. Ata nuk ndoshta nuk e çojnë më tutje. Është e vërtet që ka pasur gazetarë dhe persona në Shqipëri të cilët e kanë shfrytzuar profesionin për t'u pasuruar. Dhe kjo është shumë e vërtetë, sepse ne mund të shikojmë. Patjetër që ka pasur ndikim, sepse mund të shikojnë mungesën e konsekuencës së tyre. Pra ti i shef që daljen një herë dhe thon diçka, po marr një shembull banal edhe tërësisht konkret, diçka kundër qeverisë, pastaj ti i shef për 3 muaj që bëjnë vetëm lajme pro qeverisë ose persona të cilët pastaj në bazë interesave tyre bëjnë këtë gjë. Por duke qenë se thash, unë shikoj gazetarinë si një gjë që lidhet me personin dhe personi ka emrin e vet, mendoj që këta njerëz që e kanë bërë këtë gjë u ka interesuar vetëm të pasurohen, pra nuk e shikojnë dhe nuk e kanë problem, ndoshta pra atyre nuk intereson kjo gjë, intereson që mund të kenë vila të bukura, mund të kenë makina të shtrenjta, të bëjnë pushime luksoze dhe kjo gjë u peshon më shumë se sa nami ose impakti që mund të kenë në opinionin publik. Dhe patjetër që këta kanë ndikuar, por ne kemi vetë në dorë mënyrën se si e prezantojmë veten tonë. Unë Renaldo jemi një brezëri gazetar, unë e kam thënë, e kam kategorike dhe në se më ndalon policia kur nuk i bjesin telefoni. Nëse unë jam në shkelje, unë do iki të paguaj gjobën. Unë kur nuk i bje telefonit për të kërkuar një nderë nga qeveria asë një herë, në asë një moment, asë në spitale, asë në institucioni. Dhe për mua është i vetmi sekret që ti të jesh i qliruar nga ata, që ata mos të trobërojnë. Po kërkove një gjë një herë, është e pamundur që ti, sepse jo, dhe ti vet ndihesh borxhli dhe ti vet nuk ndihesh i lirë. Një nga arsyet kryesore se pse un kam një lloj lirshmërie ndaj politikanëve për të bërë pyetje është sepse un në përgjithësi nuk kam as marrëdhënie me ta misora. Do me thënë nuk para preferoj ti mbaj distant, të kemi një lloj marrëdhënie shumë korrekte, shumë dhe kjo gjë mua më penalizon sepse unë sakrifikoj ndonjëherë lajmin e fundit. Pra unë nuk jam gazetare që një vetë. Ose sakrifikon ushtimet e shtetit. Jo, po kjo është e bukur, ta sakrifikoj të lajmin e fundit. Jo, unë sakrifikoj lajmin e fundit. Pra unë jam, do të thënë, jemi televizion me titra, unë sakrifikoj, pse? Sepse nëse unë do t'i jap diçka atij, që ai të më japë të lajmin e fundit, vetëm nëse unë jam vajza e tij, partneri i tij ose një afër më shumë, nuk e di, motër, kushurir, ai do më jap atë lajm. Por ndryshe ti nuk ke asnjë detyrim sepse është njësë si ti, Ana, ti është sot në një post ku ke interesat të partisë tënde ose të institucionit dhe ti të shkosh dhe të dalësh dhe të ja përshë të nxjerrësh lajme gazetarëve pa pasur asnjë lloj interesi. Jo, ti duhet të kthesh diçka atyre, qoftë një çok apo qoftë mos ti kursesh në rast se kur mund ndodh diçka, dhe unë preferoj që më mirë ta sakrifikoj këtë lajm të fundit sesa të jem borxhlesh ndaj atyre. Shumë e vërtetë. Jap vetëm një shembull për ta ilustruar. Për një periudhë shumë të shkurtër kohë un kam punuar si këshilltar komunikimi dhe kam patur një marrëdhënie shumë mirë me një gazetare që punon në një media specifike, një marrëdhënie miqësore. Kur erdhi puna për një lajm që duhet të dilte, më kërkua shprehimisht nga personi që përfaqësoja, domethënë që ky lajm i fundit do jepet për filan media sepse kështu është paracaktuar. Me këtë gazetaren
akoma sot e kësaj dite nuk flas, pavarësisht se kanë kaluar vite. Sepse ajo këtë gjë e përjetoi si një tradhti shumë të madhe nga ana ime. Domethënë faktin që unë që një herë që pata mundësinë të nxjerrë një lajm që ishte një lajm i rëndësishëm, domethënë, nuk ja dash për herë të parë këtij njeriu duke pas parasysh kësaj gazetare, duke pas parasysh sa miqësi kishim në bashkë. Dhe kjo është një gjë që më pat bërë shumë përshtypje, kështu që është e vërtetë kjo që në një farë mënyrë diçka që shkon në të dyja katë. Pra ti në momentin që zgjedh të mos miqësohesh, mund të humbash lajmin e fundit, sikurse ka dhe njerëz që zgjedhin pikërisht strategjinë të miqësuarit për të marrë pikërisht atë që është lajmi i fundit, sepse unë kuptova që dhe nuk është se është gabim. Ka njerëz që menaxhojnë këtë gjë. Ne e gjetëm këtë sistem të ngritur. Aty fiksimi. Lirin nuk e solla unë atë gjë ta mësosh. Lajmin e fundit, luftën për lajmin e fundit dhe këto pazaret për lajmin e fundit nuk i krijuam ne që erdhëm tëri. Ne gjetëm këtë terren. Ka se patjetër që nuk është se është situata përgjithësuar. Ka njerëz se cilët e menaxhojnë mirë këto, ka gazetarë cilët e menaxhojnë mirë, por un kam zgjedhur këtë sepse nuk jam kështu natyra. Edhe e kam problem, unë nuk e kërkoj, e kam shumë vështirë për shkakun se ti kërkoj nder edhe një njeriu që ndoshta mund ta kem mik prapë se si më duket dhe imagjino ta krijoj këtë lloj raporti. Për mua është e vetmja mënyrë që ti sigurisht të thash sakrifikon lajmin e fundit ndonjëherë është e vështirë sepse un kam ndonjëherë një marsi gripsh, si shtrik ose si kështu dekata dhe duket sikur un prap do t'i vë në siklet ose do t'i bezdis ose do t'i ngacmoj dhe ndonjëherë nuk më dalin edhe për intervju vista që prapë është gjë kesh, kanë frikë. Por kam zgjedhur, jo vetëm kam frikë, ndoshta i druhen dhe kësaj, ndoshta mund dalin pa keq, mund t'i ngacmoj deri në pikën që mund t'i nxjerr pa keq ose t'u hap një lloj telashi nëse mund të them me partitë. Kështu që duhet të ketë një të mesme, por për t'u kthyer asaj që thash, për shumë vite media në Shqipëri dhe vazhdon dhe sot, ka një simbioz me politikën, është shumë e lidhur me politikën, sepse media në Shqipëri është e varur financiarisht nga politika. Pra është e vështirë që ti të mbijetosh me reklama dhe më e keqja në Shqipëri është që ti dhe ato reklama i merr me urdhër të qeverisë. Domethënë të pushtetit. Pra pushteti ka arritur deri në pikën që i dikton kompanive private që nuk kanë asnjë, pra nuk kanë lidhje drejt për drejt me shtetin, nuk varen nga ai, ti dikton nuk do t'i çosh reklamat në televizion, sepse përndryshe do të sjell tatimet, do ta nxjihet, do dhe imagjino sa e vështirë është mbijetosh në një situatë në një treg të tillë. Prandaj them që je pak vetëm. Po, për fat keq pushteti nuk lidhet vetëm me pushtetin në këndvështrimin e qeverisë, por lidhet pushteti edhe me pushtetin mediatik, që edhe me pushtetin ekonomik, që shpesh është më i madh se sa kaq dhe janë shumë të ndërlidhura. Kam një pyetje shumë interesante për ju të dy sa i takon bindjeve tuaja politike. Jo se dua ta di çfarë bindjesh keni, se nuk më intereson fare çfarë hidhen në kutinë e votimit, por mbaj mend që përpara ca kohësh kaloi një rregull i brendshëm në BBC-n, që siç e dini është gjysmë publik, gjysmë privat, në të cilin gazetarët nuk mund të shprehnin opinionet e tyre politike as në platforma personale, qoftë duke përfshirë disclaimerin që këto janë opinione të mia dhe nuk kanë të bëjnë fare me opinionin e pundhësve tim etj. Kjo është diçka e cila mund të funksionojë në Shqipëri, domethënë e ke kërkuar Enkeleta Libeja në kodin e ri zgjedhor të qobiten gazetarët, kryeredaktorët në rast se japin gjyrime politike edicionit lajmeve. Po çfarë do thotë kjo? Si mund ta ndash të gjë se edhe këtu më doli në një pyetje tjetër që doja të ta bëja, që duket sikur edhe projekt ligje që tentohen të kalojnë dhe rregullore që lidhen që nga kështu i lartë prokurorëve të tjerë, duket sikur ka një lloj edhe propozime të tilla më radh, duket sikur ka një lloj tendence për ti monitoruar gazetarët, pra për të redaktuar atë që i serviret atyre. A kemi një lloj tendence të tillë? Po, ka një lloj tendence të tillë dhe kjo është e vetmja pikë ku të gjitha palët bëhen bashk. Kjo është pika ku të gjitha palët bëhen bashk. Si ti bëjmë gazetarët që të na hapin më pak të lashe? Dhe hartohen këto që thot Ambrozia, apo hartohen rregullore të brendshme të KLP-s dhe të institucioneve tjera që nuk lejojnë gazetarët, krijohen grupe WhatsApp-i ku gazetarët nuk kanë mundësi të çojnë përgjigje, marrin vetëm ato që nisin zëdhënsa dhe nuk çojnë dot përgjigje, dhe kjo është pika ku të gjithë bëhen bashk që sa më pak punë të kemi me gazetarët dhe sa më pak të lashet hapin gazetarët dhe sa më shumë ne tua vështirësojmë atyre mënyrën e marrjes së informacionit apo kontaktin me ta, aq më mirë për ne të gjithë.
në opozitë dhe në pushtet. Ana, nëse shef është një gjë që ka filluar shpejt, që me kasetat e gatshme, që aty ato janë vendosur kastile që gazetari mos ketë kontakt dhe mundësi që me kamerën e vet, me mikrofonin e vet të shkojë dhe të xhirojë një politikan kur është duke bërë një miting, ku aty qytetarët xhirin vetëm atë pjesën e bukur që janë këta duke u folur dhe ti nuk e mundësi që ta shohësh gjithë panoramën, ndoshta dhe një moment kur një qytetar afrohet, i thotë që nuk e ke mbajtur këtë premtim apo dhe kjo ka filluar, ka ardhur shumë herë. Dhe tani, pra ka qenë një farë mënyrë më sofistikuar, tani ka filluar në pikën që bëhet, nuk e kanë probleme dhe po ti bëjnë, po ti shkruajnë në formë ligjësh apo po ti jenë kaq standard siç duket qartë që për shembull është ky propozim. Ata rezistuan 2 vite për ligjin antishpifje dhe ishte vetëm fakti që ngulmuan shumë organizatat ndërkombëtare, fakti që ne po hym drejt një procesi integrimi ku një nga gjërat kryesore që thuhet në raportin e Komisionit Evropian këtë herë ishte liria e medias nuk ka bërë fare progres në Shqipëri, pra është përkeqësuar dhe është keq. Kështu që kjo ka qenë në një farë mënyrë, nëse i pengon diçka janë ata të tjerë, se tjetër për këtë, është personi ndërkombëtar që e anulloj dhe ligjin për median që desh u miratua atër. Të mos ishin ndërkombëtarët, këta mund të këshin bërë, jo vetëm që gazetarëve të ndalohen postimet në Facebook, e të ndalohet ku diun, po kush e di se çfarë do kishin shpikur tjetër. Edhe kjo është shumë e drejtë. Po prap, edhe unë nuk jam dakord me këtë të BBC-s që theti. Se gazetari është gazetar gjatë kohës që raporton dhe është përballë publikut. Po, okay, por ka një lloj influence. Në platformën si time unë kam të drejtë ta shpreh mendimin tim. Jo, nuk përmbroj këtë BBC-s për këtë, po dua të them që nuk është kaq kjo ndarja bardhëzi siç e bën ti. Marr rastin Ambrozis. Që po thua që ka shumë njerëz që kanë pëlqyer për guximin e saj e merat. Pra ka fituar pros and cons. Ka njerëz që e kanë e shohin si një lloj modeli. Automatikisht çdo lloj gjëje që thot Ambrozia ka tendencën të kalojë në mënyrë të nëndeshme për këta njerëz si një opinion krijues. Pra gazetari është opinion krijues edhe kur është jashtë studios së ditë të lajmeve, po them kotun, apo jashtë, nuk e di, studios së emisionit të tij, ai e mbart këtë peshë me vete. Po mirë, ky gazetari shkreta, ky gazetari shkreta ka të drejtë të ketë një mendim për mua, po. Por dua të them nuk është kaq bardhëzisa që bën ti që ai në momentin që heq kostumin e vet gazetarit shkon në shtëpi është një njeri i çfarëdoshëm. Po ka ndikim, por unë mendoj që në Shqipëri media ka humbur pak ndikimin për shkak të sistemit që është krijuar në ditën e zgjedhjeve. Pra, nëse shikon, kjo ka qenë, po flas gjithmonë për këtë qeveri, po i referohem, ka pasur shumë analista kritik. Pra, ti pjesën më të madhe të analizëve politik, të cilët janë emra me shumë peshë, kishte edhe një pjesë patjetër që ishin anë qeverisë, po një pjesë shumë e madhe gazetarëve apo emrave që kishin impakt në opinionin publik, kanë qenë këtë herë, nëse mund ta themi, shumë kritik ndaj kryeministrit Rama. Dhe kur erdhi puna, pavarësisht që mediat publikuan shumë skandale të qeverisë, kanë bërë denoncime. Këta persona kanë në një mënyrë gjithmonë kanë sënë ato opinionin e tyre dhe i kanë denoncuar këto raste. Kjo nuk mjaftoi që të ndikonte ai shumë te njerëzit që mos të ndodhte ajo që ndodhi pastaj në 25 prill, sepse është sistemi i tillë që këtu që un friksohem se ne kemi hyrë në një lloj sistemi ku bëhet një operacion elektoral dhe ku gjithmonë më shumë media në një farë mënyrë po e humbet ndikimin e saj sepse nuk kemi mirë fillesi në një shtet demokratik ose në një vend ku funksionojnë institucionet dhe gjërat mirë. Prandaj nuk di të them se sa është ndikimi i mediave sot. Patjetër që ato kanë ndikim për sa kohë që nëse vjen një re kryeministri vazhdon të ketë tendencën për t'i kapur, për t'i mbajtur ose për t'i justifikuar ndaj tyre, por friksohem që pastaj kur vjen puna te gjërat shumë të rëndësishme, vendimet e rëndësishme që përcaktojnë ndryshimet e pushteteve ose kështu hyjnë mekanizma të tjerë, të cilët fatkeqësisht media nuk mjafton. Do kalojmë çik publicitet, do rikthehemi në pjesën e fundit të programit. Jam kurioze, ne këtë po flisim, po thonim që ka dhe një rënje të lirisë së medias edhe të gjithë raportet të Freedom House, në fakt nga viti në vit edhe këtë kanë evidentuar për herë dhe raportet e fundit kishin të bënin me uljen e gradës së demokracisë edhe të lirisë së mediave. Një pyetje kam unë. Ju mendoni që Unioni i Gazetarëve mund të bëjë më shumë për gazetarët e vet? Nuk e di si tani që më bën ti këtë pyetje, un kujtohem që ka një union gazetarësh. Për mua, domethënë nuk ndryshon asgjë në jetën time se është apo se nuk është ai union aty.
nuk e ndjej fare, nuk e harroj. Domethën nuk është thuajse fare prezant. Nuk e di me të vërtetë që nuk e di me çfarë merret, sepse kur nuk më ka madje bëjmë çfarë aktivitete sa trajnim mendon. Po, bëjmë çfarë ka bëj ndonjë reagim kur ndodh ndonjë gjë nga gazetaria, por unë të thash shumë e rëndësishme që gazetarët të organizohen me njëri tjetrin, sepse vetëm kështu do mundet që të thash të fillojnë të futen në disa linja edhe të kenë në një farë mënyre më shumë autonomi financiare. Por unë e shoh të vështirë sepse thash, jemi realist, gazetarët kanë shumë ego personale. Dhe ndonjëherë nuk vjen e keqja vetëm nga interesat e pronarëve të medias, por ndonjëherë është edhe sepse ata e shikojnë, prandaj thash dhe kam insistuar që gjithë intervistës, që shikojmë gazetarinë si një profesion që është totalisht i shull dhe është vetjak. Pra janë suksesi është joti, kostot janë të tuat. Kështu që nuk e di për çfarë do na shërbente në Unionin, sepse nga që nuk e kemi pasur ndonjëherë dhe ne nuk mund të themi. Kur nuk e ke diçka, nuk e di se si do ishte nëse do funksiononte, po është rasti i Asociacionit Gazetarëve të Kosovës, që bën një punë shumë të mirë në Kosovë për të drejtat e gazetarëve, që reagon, që kanë ndikim, që merr vendime, që mbështet gazetarët. Është një mënyrë se si gazetarët janë organizuar vullnetarisht, bëjnë zgjedhje dhe zgjedhin kryetarin në mënyrë të drejtë dhe të ndershme dhe nuk imponohet zgjedhja. Ka një demokraci brenda strukturës, janë anëtar një pjesë e madhe e gazetarëve të Kosovës dhe Unioni është një organizim serioz dhe që ka ndikim edhe në jetën e gazetarëve, po edhe në reagimet që asociacioni e kanë ata, asociacioni gazetarëve AGK ka ndikim edhe në reagimet që bën, edhe në kur del dhe mbron gazetarët përballë qeverisë apo kur ndodh një skandal dhe mbron gazetarët, se nëse do reagojë Unioni këtu, nuk besoj që do bëhet një merat. Nuk ka impakt. Pra këtu te ne kurse atje kanë ndikim. Ne këtu tek ne kanë një impakt organizata si OSBE për shembull, ose gjitha organizatat që janë ndërkombëtare, pra që kanë një lloj fuqie ku shkojnë në raportojnë pra më lart, janë vende të cilat pastaj kanë në një farë mënyrë edhe i tërheqin veshin qeverisë dhe janë më siç u stepën për projekt ligjin, se të ishte për ata ta kishim miratuar. Ndërsa në rastin e Unionit është ajo që thot Ronaldo, nuk është zëri as i fortë mjaftueshëm, sa për ta është njësoj sikur mos kishte reaguar ose nuk ka një impakt ose fuqi përballë. Po s'është vetëm Unioni, ose u morën me Unionin, po kanë ja 7-8 organizata të tjera gazetarësh që unë kam marrë vesh që ekzistonin këto organizata të gazetarëve vetëm kur bëheshin dëgjesat për ligjin antishpifje, që ishte ligji i medias, dhe dolën që ishin dhe këto organizata gazetarësh që punonin, merrnin fonde, bënin projekte, dhe unë nuk i kisha dëgjuar asnjëherë këto organizata që drejtoheshin nga ca gazetarë të vjetër. E qartë. Aty e ka të gazetarë të vjetër, është bën aty tema. Domethënë nëse do ju pindam të emision, tema jote janë gazetarët e vjetër, tema jote është gazetaria është luftë personale. Shiko, po ka edhe një gjë që kjo është një gjë që mua m'pëlqen shumë ta mendoj në këtë lloj mënyre. Të gjitha këto podcastet që kam bërë, unë them vetëm një herë shtrihem darkë dhe them cili është filli përbashkues që i kalon të gjithë këto. Dhe kam kuptuar që me çdo njerëz inteligjent të Zot që ftoi në studio dhe të gjithë njerëzit që kanë ftuar këtu janë, kam vënë që shqetësimi kryesor është fragmentarizimi i skenës së tyre profesionale, që do të thotë, ne në kulturë kemi eksaktësisht të njëjtin problem, fakti që jemi ishuj. Domethënë njerëzit nuk arrin dot të bëhen bashkë për hir të një kauze të drejtë, pavarësisht nëse e pëlqejnë njëri tjetrin apo jo, për të bërë aq mas kritike sa të mund të ushtrojnë presion publik. E njëjta gjë ndodhi më tha Jon Vorpsi, emisionin që shkoi, që e kisha për çështjet e mjedisit, diskutuam shumë çështje të ndryshme për impakt mjedisor nga aeroporti Vlorës deri në Narta e Merat, dhe më tha të njëjtën gjë, që dhe aty ato që janë asociacione të mbrojtjes së mjedisit etj. Nuk arrin dot të bëhen bash. Tani të njëjtin fenomen po përjetoj edhe me ju këtu në studio, pikërisht këtë që është fragmentarizimi i këtij profesioni. Dhe jam kurioze të kuptoj, është një gjë që ka lidhje me mënyrën se si jemi rritur ne si shoqëri shqiptare, kjo e faktit që të gjithë njerëzit shohin atë, do më pastrojnë shpinën e tyre dhe çdo gjë që është e hedhin jashtë pragut.
ka të bëj me këtë, mënyrë si jemi rritur ka të bëj me faktin që sa po vjen dhe po jemi shoqëri shumë empirë. Ti shikoje tek protesta që bëhen në këtë vend, pra protestojnë këta për teatrin, që pun kemi ne, pse dalim ne për teatrin, si, a thua sigur teatri është vetëm i atyre personave. Pra dhe në çdo gjë, prishen banesat e Bregu Lumi, po se janë banesat e mia, po pasaj kaluan u prishen dhe banesat në Astier, dhe tjerë me radhë, pra gjërat... do vim për të gjithë, siç është ajo poezia e famshme, erdhën për mua dhe po. Pra, unë mendoj që kjo vjen nga fakti që ne jemi shumë të mpirë, sepse na kanë shtypur deri në atë pikë ose i kemi parë që gjërat sa po vinë po përkeqësohen, sa ne mendojmë që ndoshta dhe një reagim i tillë, pra edhe nëse ne mbledhemi dhe bëhemi deri diku, prap nuk do funksionoj, prap nuk do të rrihesh. Unë mendoj që ka të bëjë me një edukat frike që ne kemi kaluar edhe për 50 vite me radhë. Që në një farë mënyrë ka ndikuar në mënyrën se si jemi rritur, atë idenë e mbaj gjërat për vete, mos i thuaj e më radhë. Domethënë ka një lloj frika, është më e edukuar kam idenë unë në Shqipëri sesa në vende të tjera. Po un pres që kjo gjë të mos jetë te gazetarët. Mund të jetë në sektor tjerë, po jo te gazetarët. Ne dëshëm të krijonim një organizim, sindikat, nuk e di, një gjë me gazetar, dhe pyetjet që na bëshin, që i bënim njëri tjetrit më shpesh kur ne vendosëm që të krijonim një sindikat gazetarës, ishte kush do ta drejtojë këtë sindikatën? Frikja e kapjes nga dikush dhe po nëse marrin vesh pronarët që ne jemi pjesë e kësaj sindikate, do na heqin nga puna. Këto ishin dy problemet. Këto janë pyetje të rënda. Edhe kam idenë që jemi duke lënë këtë podcast në një bad note, kur i thonë, po që se doni... Të lëmë kesh e komë, se nuk i vure një titull emisione dy gazetarë që duan të ikin nga Shqipëria, dhe se ta njështë po vinim për në emisioni, ishim atë... Po pjesnim për lotarinë amerikane. Po, ishim atë idenë që, po... Nuk e di, ka shumë pesimizëm. Edhe pse ne duam ta mbyllim mirë emisionin tënd, ka shumë pesimizëm. Kështu që edhe gazetarët janë pjesë e kësaj shoqërie dhe është pak e vështirë që ti jesh. Është e vështirë jesh ndryshe. Unë pas dëlamën e saj gruas që kishte 14 vite që aplikonte për lotari amerikanë, nuk e di cili televizor nxori, po. Unë ju them, gol sekondit fundit. Unë ju falenderoj shumë që ishit me ne sot. Çuna Goca ishte një ngjësi e papar, edhe ne bashkë ridigjohemi të njëjtën që vjen. Na ndë mirë. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio. Dhe në çdo platform podcasti në bot, çdo gjë është ashtu siç duket.